Atëherë le do i vërtetojmë. Janë shenjat në bankë. E keni hequr miliardat Dianës. Ku i çuat? I çove në Amerikën Latine. Ajo është një vërtetim. Atëherë, let. Kam folur 3 vite. Djegje, çarjet e organit e tjerë. Nuk ke djegur vetëm mua, ke djegur avokatin, ke djegur juristin, ke djegur politikanët. A e vërtetojnë që ke djegur? Ke djegur shkollat, kam ulëritur. A kundërshtove, Elit? Nuk kundërshtove, Elit, se i kishe bërë gabimet. Si do më hedhësh në gjyq, kur ti ke 3 vite që më djeg dhe më vjedh? Dhe hy në shtëpinë time si kurvë. Do më hedhësh në gjyq, Let? Kush nuk pranon që se ka djegur Leta? Do marrë ca politikan, shihen organet. Mishi, kocka. Ca jurist, mishi, kocka të shihet. Si do kërcënosh avokatin? Do më hedhësh në gjyq mua? A do e zgjidhun, Let? Vetëm kaq, s'po them më shumë.